Vetëmi si më ardhë i pari këtu në Itali. Në jem restorant El Gas Padua, jam vet, i kam 8 punëtor. Këtu jam punoj më shumë me të venit, me venecian, punoj edhe me shqiptar. Këtu jam ardhë që 2007-ën, sa është jetoj në Venecia kështu që 18 vite. Prej fillimit kam me punë me restorante, me kamarier kam fillu. Ndërkohë jam hi si artak me një shqiptar tjetër, edhe me italian. Tash që 2 vite jam punoj vetëm me kumo lokalin. Jem kon shumë se që jem kon vetëm si më ardhë i pari këtu në Itali. Kam qenë që s'kam pas kërkush më nimu, i kam pas dojnë, po tani ata janë kon sen edhe tash jam kon këtu i marrë vetëm, kështu jam hi në si në kish, si thëshin ma herë në kish, tash këtu, e tani ja kom fillu kanal dolin me punu edhe si punëtor.